Qyteti në kuptimin e plotë të fjalës është një pikprerje gjeografike, një organizim ekonomik, një zhvillim institucional, një teatr aktivitete shoqërore dhe një simbol estetik i bashkësisë. Nga njëra anë, ai përfaqëson kornizën materiale të aktivitetit tonë të përditshëm, nga ana tjetër ai përbën skenën dramatike për veprimtarin më kuptim plot dhe sublime të kulturës. Qyteti është një hapësinë shoqënore që krijon vlera, dhe vlera më e madhe që një qytet mundet me kriju janë qytetarët. Një qytet që nuk krijon qytetarë, nuk e meriton plotësisht titullin qytet. Qyteti përbëhet nga dy komponente, antik të dallonin në territor, urbs për latint, dhe bashkësia qytetare që gjallënon këtë territor, civitas, prej nga vjen edhe fjala qytetnim. Qytetet e dobta janë fjetore, nuk kanë forcë agregacionit, nuk kanë forcë me i nërshu njerëzit, me i ba qytetarë, kanë rrugë lidhëse, kanë repertore urbane, por nuk bashkëndajnë një hapsin vlera është jetu me urbane. Në një qendër të banume, pra në një qytet që nuk është qytet, rrugët nuk janë mjete që bashkojnë njerëzit, por janë pista që i ndajnë ata. Dhe në fakt vrejmë shpeshherë se si njerëzit pyesin sa kohë duhet me kalu nga kjo qendër e banume në një qendër të banume tjetër, pse distanca aty menohet vetëm si humje kohët, perceptohet vetëm si humje kohët. Qendrat e banume nuk gjallënohen prej tingujve, prej zanave të njerëzve, prej cicerimave. Janë këllëfitje, thuturimat, bulurimat, zhurmat mekanike të cilat e mysin një qendër të banume. Një sociolog urban francez i viteve 70, Jean Bartelleuf, thotë që në ato qytete ku zhurmat janë të mëdha, edhe nanat janë më të dhunshme me fëmijët e tyre, pse detyrohen me çuzanin, se nuk fëmijët nuk i ndiqojnë dhe fëmijët nuk i kuptojnë urdhnat, dhe në atë moment atëherë detyrohen edhe me u bë të dhunshme. Pra, kjo nuk vlen vetëm për raportin mes nanave dhe fëmijëve, vlen edhe në raportin mes të rritunve. Dhuna ka mundësi që zhvillohet në mënyrë më të madhe në një qytet që nuk ka shtiti dhësht. Plaga më madhe e qyteteve të sotme është që kanë qendër, por nuk kanë periferi. Pra, imaginoni një qenje të gjallë e cila ka një zemër, por këmbët, të durët dhe ekstremitetet e trupit nuk i funksionojnë. Të tilla janë qytetet pa periferi. Periferia e shumë qyteteve, dhe kjo nuk vlen vetëm për Shqipërinë, nuk është as fshat dhe as qytet. Aty mungon është një lloj limbit, një purgator ku i pa urbanizum ose i urbanizum keq, ku njerëzit nuk nihen në qytet, nuk nihen as në fshat. Hapsina urbane është e organizume në vetvete nga pikpamja sociale sipas modelit një bashkësie, ku e përbashkëta jetohet dhe ty u jetu pasunohet. Vetë pjesëmarrja tek jeta përbashkët e pasunon aty. Atë. Edhe vetë akti i ndërtimit të një qytetit, ose akti i ndërtimit i një gjymtyre shtesë qytetit, para gjithash është një akt social dhe nuk është thjesht një investim kapitalit. Në kulla të cilat shpenzojnë 0 kilovator në vit, ku ka 100 apartamente të zbrazuna, ka shumë gjashmëri me ato që dje ishin 100 bunkjere të zbrazuna. Pra nuk mjafton me nërtu volum. Duhet me nërtu volum i cili jetohet nga qytetarë. Edhe pse zhvillimi vertikal është një kërkesë e kohës dhe nuk ka asgjë të keqe që një qytet të zhvillohet vertikalisht. Por duhet zhvillohet vertikalisht në funksion të qytetarëve dhe jo në funksion të kapitalit. Pse rrezikojmë me dënu gjeneratat tana që mu rrit pa pa horizontin, që me u rrit ty e pa pranimin e dillit, po thuj se pingull mi qytet, se kullat nuk lejojnë me e pa këtë pranim. Kjo sjell me vete edhe një deterritorializim të qytetit, pra territori e hum kuptimin e vetë, nuk është ma ai që ishte dhe nuk është një territor tjetër, me një kuptimësi tjetër. Nga ana tjetër, qyteti i hum për masat njerëzore,
për masat njerëzore humen kur nga një cep I qytetit në një cep tjetër kalohet ajo koha arsyeshme për përshkimin e kësaj distance. Duhet dy fish, I hupet një orë, dy orë. Ashtë ai Le Corbusier e qun ai mili I detyrueshëm që kena për mund kthyn në shtëpi. Do të bëjmë patjetër një orë për mund kthyn në shtëpi. Kjo sjell edhe një dekontekstualizim urban. Në qoftë se një pjesë e qytetit është projektuar prej një studioje arkitektonike në Japoni dhe vlen mund të ndërtohet shumë mirë në Malajzi, në Portugali ose në Kinshasa, ai projekt nuk mund të jetë I bëm për ne, vetëm për ne, po është diçka globale që vlen kudo. Pra nuk ka parasysh kontekstin urban në cilin do të realizohet. Rreziku pra është ky që të krijohet volumetri pa ndërtuar një qytet. Dhe kjo gjë ndikon tek indi urban, tek indi social urban dhe ndikon tek shkalla e ultë e urbanizimit, tek forca e ultë e urbanizimit që ka I qytet mi ato që janë qytetarët e tij të ardhshëm. Nëse kur flasim për një qytet, vijojmë t'i referohemi një hapsine urbane të ndërtueme që është projektuar dhe amenuar 100 vjet përpara, ne nuk po flasim më për gjurmë që ne kemi lënë, po flasim thjesht për ato pykat që kemi shtin, që kena fut, në një hapsinë e cila konceptuar prej tjerëve. Kur flasim për qytet që kemi ndërtuar ne, do të flasim thjesht për ato pjesë, ato gjymtyrë qytetit që nuk kanë ekzistuar përpara, por ne I kemi nërtu ex novo. Kuptohet, edhe pjesa tjetër e nërtume mundet me majtë gjurmen tonë, po kjo gjurmë duhet jetë gjithë një në harmoni me atë që I ka parapri dhe me idenë, atë idenë fillestare që e ka perceptu dhe e ka kriju qytetin. Ideali I qytetit, kur muan dhe kur nuk realizohet, projektohet tek një ideal më I vogël. Cila është njësia më e vogël po të lam qytetin, nëse heqim dorë nga ndërtimi I qytetit, është shtëpia ku ne banojmë. Pra vendi ku kalojmë pjesën, një pjesë të madhe të ditës dhe të jetës tonë. Ideali I pa realizuar I qytetit tenton të realizohet tek ideali I shtëpisë. Pra lehen jashtë zhurmat, plehnat, dhuna dhe krijojmë një oazë të vogël e cila është shtëpia jonë. Ku ka vetmi dhe individualizëm, pse ne jemi ba për me jetu me të tjerë, jemi ba për me jetu në qytet dhe në qytet japim maksimumin e qenjes tonë. Qofse heqim dorë nga qyteti, atëherë do të detyrohena me shku drejt një raporti ma individualist, edhe me të tjerët. Ka një analogji e cila ekziston mes qenjes së dy apartamenteve një kull moderne dhe largësisë që ka mes dy apartamenteve një kull moderne dhe dy kullave në malësinë e dikurshme. Edhe largësia mes dy apartamenteve një kull moderne nuk ja ka shumë lakmi largësinë mes dy kullave në malësinë e dikurshme, pse njerëzit as nuk njihen, as nuk frekuentohen, as nuk flasin dhe as nuk dinë as gjë për njëri tjetrin. Urbanistika, pra ajo që jetëson qytetin, është një neologjizm. Ka lindë në 1867 për një arkitekti spanjol, është Cerdà, ai që ka ndërtu Barcelonën. Dhe ka të bajnë me impaktin hapsinor të revolucionit industrial. Nuk është një rasti që pikrisht në atë vit është botu edhe kapitali I Marxit, pjesa pare kapitalit Marxit, I cili merret me impaktin që ka ekonomia në indin social. Urbanistika studion qytetin në dinamiken e ti. Në qofë se ne për një qast e ignorojmë këtë qytet, në përmasën e ti lokale, e kemi shpërfituruate. Në qofë se ne e shpenzojmë hapsinën pa kriter, kryojmë një dispersion urban, kryojmë një cikalarizim të hapsinës, ku asgja ma nuk mund të lidhet vetë se një mënyrë kaotike dhe nuk mund të presim regull, nuk mund të presim përparim aty ku ka kaos, ku kemi kriju vetë një kaos, I cili sigurisht funksionon, si që funksionon kaosi. Përjetojmë
për shkak të këti kaosit edhe një shpërbamje të indit social, pse nuk kemi kriju bashkësi, nërkohë që nuk ekzistojnë ma ato grupimet e vjetra klanore që ekzistonin para disa dekadave. A ka një zgjidhje? Sigurisht që ka një zgjidhje, paktën ka një rrugë drejt një zgjidhjes, edhe rruga kalon përmes rizbulimit të përmasës lokale, përmes një policentrizmit urban. Një qytet nuk mund të ketë vetëm tri langje. Qyteti është i plot, ashtu si trupi njeriut nuk maron të gjujnë, apo nuk maron të parakrahu. Vazhdon, deri në ekstremitetet e tia, edhe qyteti nuk ka vetëm tri langje, po duhet jetë qytet, duhet mirë qytet edhe në periferinë e tij më të thellë. Për këtë arsye, nuk mund bëhet që qendra të jetë edhe periferi njëkohësisht, po duhet të ketë qendra të tjera, pra duhet të ketë një policentrizëm ku kultura, arsimi, siguria, prania e shtetit të jetë edhe në periferi e njëjtë siç është edhe në qendrën e qytetit. Ajo që themelon dhe ndihmon edhe me rithemelu përmasën urbane të qytetit është shkalla njerëzore e raportimit. Nëse do të përpiqemi ta ngjajmë këtë shkallë njerëzore të raportimit, atëherë suksesi nuk mund të jetë vetëm në pjesën në jetën në rrjet, në e-Albania, po duhet të jetë edhe tek figura reale, konkrete, lanore e atij që e komandon këtë rrjet, pra e funksionarit, e qytetarit që kërkon që shërbehet për i tij. Imagjinojeni për një çast një qytet si të ishte një tekst dhe përpiquni me kuptu ku e ka titullin, ku fillon kapitulli i parë, ku është kapitulli i dytë, çka na thot kapitulli i tretë, a ka një epilog ky qytet dhe çka mësojmë për i tij kur e kena shëtit, kur e kena vizituar. E i tillë është edhe qyteti, ka një kuptimsi, ka një semantik urbane. Dhe në qovë se të një qytet nuk mërim me dalu, me e perceptu këtë semantik urbane, do thotë se ai qytet ka diçka që nuk i funksionon. Hapsina urbane pra ka funksionin e një proteze. Hapsina urbane është artificiale, ashtu si edhe jeta në bashkësin urbane është artificiale. Por vetëm në përmjet kësaj proteze njerëzit mundën me jetu në mënyrë urbane, mënyrë civile. Në qovë se këtë protezë ne nuk do të nërtojmë, në mënyrën ma të mirë të mundshme, ma funksionale, ma të përstashme për ato që janë nevojat tona sot, por me larkë pamësi dhe për nevojat e nesërme, atëherë hapsina urbane do të jetë një protezë e kotë, një protezë e cila vetëm do të na pengojnë me ecë për para, ashtu si që ashtë edhe shpesh herë. Për këtë gjatë duhet të kena si parim kryesor që se cili për i nesh me pjesmaren hapsina urbane duhet ta humanizoj me raportet që kryon në hapsin urbane, duhet ta humanizoj atë, duhet njëhet ma shumë pesha e njërzores në hapsinën urbane. Kjo s'do thot se qyteti do të kthehet në një qytet ideal. Me shumë mundësi, qyteti ideal nuk ekziston as pak, por duhet të ekzistojnë për të gjitha komponentet që i japin frymë qytetit, ideali i qytetit. Dhe kjo duhet na udhëheqin përpara.